Të nderuar shqiptar, të nderuar koleg deputet demokrat, të dashur vëllezër dhe motra lushnjare. Erdha këtu sot në fjalimin tim të parë për na servir një letër bakalli, letër bakalli që më kujtoi të shtunat mbrëmje për prallat me fëmijë. Vetëm se sot këto pralla nuk u servir më nga gjyqja që kishte lezet e tregote, po nga baba e kombit. Ka baba i kombi dhe me radhë të gjuën gjithë erojnë të dheot, që nga fitoria në fitore, kishin qarë malet në dysh. Jo me shpatën e Skënderbeut, po me lopatën e dhimjes të mjerimit popullit lushnjarë. E them popullit lushnjarë për një arsye të vetme. Ju folë këtu shumë bukur, sepse bujësia lulëzon, begaton. Pa keni qenë në terren ju zotrin, apo si që ta zonja ministre këtu ka dalë vetëm nga ato strada dhe nga tregoj majtas dhe djathas, se kishte bërë, pra kishte dhe në grante për kula, kishte dhe në grante, po, për magazina shumë të mdhaja në lushnjë. Jo, nuk janë dy magazina në lushnjë. Është një populli tërë që sot vuan dhe ka marë rrugët e emigrimit. Është një populli tërë sot që punon dhe ka gishtat me balë. Po ju, a keni qenë në jenë teren? Absolutisht jo. Vetëm kër ju qonë baba për të marrë dhe të vjedhur në i votë. Absolutisht nuk keni prekur terenin. Ju nuk e dini se sa hektar shalqinjë sot është kalbur në teren. Ju nuk e dini se sa kile ato magazina ju ofruan, me sa lek për kile. 4 lek. 4 lek. Ja, kjo është situata sot e lushnjës, kjo është situata sot e bujqësis, kjo është situata në cilën ndodhet populli shqiptar. A dini që brenda një viti të gjithë plerat kimik janë 100% shumë fishuar, pra nga 36 miliard dapi, ureje, gjitha me radhë, sot gjenden në çmime stratosferë, kur kosto e prodhimit është e papërballueshme. Po, ju keni thënë që do jepni skema AZBR-ja i pardi. Po, cini nga këta fshatarë, lushnjarë të ndeshëm, ka mundësi të paguaj 18.000 euro për dylym. Po të paktën shkrueni që do dinë se sa do tjetë në përqindje vlera e rrushfetit për parë dhe do të jepni për parë apo masit marin këstin e parë. Pra njerëzit duhet të dinë që të përgatitë për këtë, sepse unë nuk njof asni bujk lushnjarë të ndeshëm që të ketë përfituar. A thua ti se plasmasi i serave të lushnjës nuk paguhet njësoj si ata që ju përqyrë lërgarkët e mdhejnë. A thua se këto sera nuk paguhen me lek djerëse. Po të këthemi të blektoria që e kene rënuar dhe po të shikojmë ndryshimin dhe vitën, nuk kemi më kafsh të pjaket, nuk kam më lopë dhe baktit i imta. A e dinim se, sepse një litër qumë që i sot bën më pak se një pagure uj gjysë litroshë. Pra këshu, kjo në këtë situate kemi. Kjo është situate e blektorisë shqiptare. Kam përfituar 1 ose 2 lirgarë. Cili bujkë sot në listat e juaja ka përfituar? Përfitojmë nga skemat dhe nga nafta për traktor. Po, kanë marë ditën 24 prill, ditën e shtunë, ku institucionet duhet të ishin të mbyllura, ku ne kemi denuncuar me forcë, ku bidonat, kanaqet, ku sit, të gjitha me radhë të gjithë militantët partisë socialiste u dëgjin në dërën e drejtorisë së bujqësisë. Po këtu tha që ne kemi realizuar, kemi bërë shëndetësinë jashtë toksore. Ku jashtë toksore? Pa hati një në spitalin e lushnjës. Ke frikë të hysh e jo më të mjekosh, të delë miu nga këmpë e mos dish nga të vesh. Ure, ku jetoni jërë? Ku jetoni? Në qëfar bote jetoni? Sot lushnjën në ditët më të varfra. A e dini ju se sa ka paguar një njeri për të kuruar? A e dini ju se sa ka paguar një njeri për të ndjekur me infermierë në shtëpi, sepse të gjithë kanë ndjekur regjimin shtëpiak, sepse u hapë që po shkollën në Tiranë, kthehesh me arkivol. Ja kjo ka ndodhur. Ja kjo ka ndodhur sepse nuk të vjen infermieri pa 50.000 lekë dita në shtëpi, dhe kosto për një të smurë ka qenë 3 milion lekë. Kjo ndodhë, kjo ndodhë me gjithë ju se thoni sporti, arsimi, kultura, po cilë arsim, cilët shkolla? Ju thoni do bëjmë shkolla të reja, por nuk kemi në zanës, fëmijët ka nikur,
kanë ikur gjithë në emigrim. Kjo është situata e sotme. Ju notoni në përandra, notoni se këtu po vjen kometa Allej, po, kështu mendoni gjithë ju, se këtu po bëhet nami, ne jemi eksportuesit e parë në botë. Çfarë eksportuesi që jemi ne? Ne po të shprekni dhe po të shikoni se çfarë ndodh konkretisht me zotrin, atëherë do të kuptoni se ju keni ndjet gjithë jetën në Tiranë dhe absolutisht nuk e njihni bazën. Thoni kemi bën peshkim, do jetë tarifa zero pa aksizë nafta. Po keni shembull e kënetës Karavastas. Shikoni shembullin para 8 vitesh, se sa paguhej në tatimet fitimi i jepte kjo kënet. Kurse sot del me humbje. Tani ka dy gjëra, o ju keni ruani legët, ose peshku ka frika ju dhe ka ja ka fut vrapit. Dy gjëra ka dhe kjo pjesë. Se s'ka unë që tjetër. Ju thoni policia. Me këtë polici do ndisht një krimin ju. Me atë policin që mori leket dhe iku me vrap dhe s'kishe guxim dilte para kamera. Me atë fënë e dhe del natë. Me këta polici nuk kanë pagur akoma lekët e mishin dhe për dyqane. Me këta polici do ndisht një krimin ju. Po si ka mundësin gjarje më të rënditëse në Lushnje. Vritet e plagosin 5 veta, të gjithë ikën drejtim pa ditur përfshi dhe policinë. Qa bërë? Ja për zëtërin, në këtë farë dere gjej e kini quar. Ndoshta, duke se këtu të flasëm e fjallë mëdhaje, sepse kini sot ju thoni, o zëtërin, ne këpëndimojmë familjet në nevojë. Po, familje në nevoj me 37.000 lek për kraje, të vjetra këto. As një thes mjell nuk blen dot një familje me 37.000 lek. Ju thoni që do ndihmojmë moshën e tretë. Po bani një logarit moshës tretë me 14.000 lek në muaj. Me satarja pensionim në qofë se ka dhe pension që është 10.000 lek në muaj. Pa logaritini, vetëm një bukmistre dhe një shishe kosë do 60.000 lek në muaj. Ja kjo është situata që ndodhë Shqipëria. Po dritat, po ujë, po nevojat tjera bazika, kanë këta njerëz? Shumë qeshë, sepse asë njeri për jush nuk mendon, dhe kurse si nuk gjykon dhe i ka shkuar ndër mendje, se ka të gjendje në shtëpit shqiptare. Po, ka. Ku miu thyn kokën dhe nuk hynë do dollat bukës se nuk ka. Ne gjithë këtu e majmë të rrokë, por njerëzit janë vërtet viktima. Me 37.000 lekë dhe keni losë realisht, keni losë realisht me lekët, me parat dhe me dhenin e ndimës ekonomike. Duke të bësh presion sot për 37.000 lekë të vjetra, ja kjo është gjendja e Shqipërisë. Pastaj të kalojmë të arsimi dhe të kultura, apo të sporti në tepër Lushnje, që nuk ka, jo vetëm pallat sporti, po nuk ekzistojnë asë një loj sportit tjetër përveç futbol. Pra ju do arrini kulturë. Nësa vite ka që pa jo sala jonë, Vaqezela, për shërben vetëm, ja, për politikën, herë për dëja dhe herë për sejë. Kjo është kultura që i për jafroni të gjithë. U tha nga baba kombi tu që dojtë jepë të përpajsi universitetit bujqësorë. Për ne kishim Lushnje, a ka vënd më të mirë se qyteti Lushnjës për të patë një universitet bujqësor? Ja pra ju e hoqët. Pse? Ku ka vajtë shkëlqimi Lushnjës Kongresit? Ftoj edhe deputetet e partisë sëllise që janë banorë qytetit Lushnjë. Sa institucione ka qyteti Lushnjë? Sa përfajsus ka qyteti Lushnjës në qarkë? As një! Sa përfajsus ka qyteti Lushnjës në këte qeveri? As një! Po në drejtoritë të përgjithshme, apo në vendet tjera kyçe, kur mund drejtojnë. Asnjë! Apo, këtë bët ju me Lushnjën, e keni rënuar, e keni quar në fund. Bujësia atje povuan. Në qovë se zojë ministrë, delë në autostratë dhe shikon majtës dhe djathës, kalot qik mrapa atje, se do të gjesh kafshë dhe ngore dhe shëlqidhë në hedhë. Falem dhe.